A mendoni se është e drejtë që problemet e pas gjithura mes Macedonisë Veriu dhe Bulgaris të bëhen penges për Shqipërin në këtë proces? Atëherë, prej vite, Shqipëria dhe Macedonia e Veriu të janë trajtuar si një njësie për bashkët nga bashkimi Evropian. Dhe në të torë 2019, si dhe në mars 2020, ata në fakt kanë qëmë pro Shqipërisë. Në fillim të vitit të shkuar, Bulgaria, në një mënyrë dheri diku të papritur, vendosi të blokoj hapjen e negociatave të bëjes me Macedonin e Veriut. Por unë sigurisht kam shpresë se ne do të mund të njësim negociatat me të dyja shtetet sa më shpejt. Dicka që do të shtoja e se nga aspekti teknik, unë mendoj se ne mund të njësim negociatat në gjdo ditë apo moment, sepse ato kanë të bëjnë me implementimin apo miratimin e legislacionit shqiptarë si dhe atashimin e tin dhe i legislacionit të përbashkët, akti komunjetur të bashkimit evropian. Dhe kjo është një proces teknik i cili mund të njësë që nesër apo në këtë moment.